Në mbështetje të grupimit për rithemelimin e Partisë Demokratike, që në hapat e saj të parë, ish kryetari se listë së PD-s në Durrës dhe ish deputeti Igli Cara, e ka cilësuar sot referendumin e mbajtur si një rast unikal. Sipas tij, ky referendum do të mbahet me ngjatë dhe nga ana tjetër tregon se pronarët e vërtetë të Partisë Demokratike nuk janë kryetarët, por antarësia e saj. Ky është një rast unikal që demokratët kanë kaluar në referendum, në këto 30 vite demokraci nuk ka ndodhur kur dhe besoj që do të mbahet më gjatë. Ky është një rast në fakt që tregon qartë që pronarët e vërtet të Partisë Demokratike nuk janë kryetarët, qoftë ky Basha apo Berisha, po janë pikërisht antarët e Partisë Demokratike. Dhe ky fakt tregon më së miri dhe kjo pjesëmarrje sot që antarët duan të shprehin vullnetin e tyre për të ardhmen, pse jo dhe për të shprehur vullnetin e tyre dhe për leadershipin e Partisë Demokratike. Cara thotë se ajo që po ndodh është një anormalitet, por që shpreson shumë që ky referendum t'i bashkojë demokratët. Ka një anormalitet dhe duhet pranuar në fakt se nuk është gjë e mirë që sot demokratët janë në votim në gjithë Shqipërinë, por një pjesë e tyre janë mbledhur edhe në Pallatin e Kongreseve. Uroj që ky votim t'i bashkojë demokratët ky referendum, sepse në demokraci shumica fiton. Dhe ky është rregulli i demokracisë, duket i ashpër, por në demokraci gjithmonë pronarët shumica vendosin për të ardhmen e tyre. E gjithë kjo, sipas tij, nuk do të kishte shkuar deri në këtë pikë vetëm në rast të një votë besimi nga ana e Lulësim Bashës. Ne nuk do të arrinim këtu në këtë referendum sot, nëse duhet ishe zgjidhur qoftë edhe me një vot besim të vetë Zotit Bashës. Sa në qoftë se do të kishe një vot besim, kuptohet që kjo debat i ndërmjet demokratëve, që është dhe në fakt një debat dhe për shqiptarët, sepse Partia Demokratike është aset për gjithë Shqipërinë, do të ishe mbyllur shumë herë, shumë më përpara. Në gjithë dhe uroj shumë që kjo vullnet i antarësisë, sot të mirë kuptohet nga të gjithë demokratët dhe kjo të çojnë bashkimin e tyre dhe jo në ndarje. Pjesëmarrjen e demokratëve në këtë referendum, Cara e shikon jo vetëm si një thirrje për i bashkim, për të djathën, por dhe si një dëshirë për një rotacion politik, veçanërisht në Durrës. Është vërtet që Durrësi ka kohë që e pret rotacionin politik dhe pikë së parë kjo duhet nisi edhe nga demokratët me bashkimin e tyre. Tash demokratët sot nuk janë kundër njëri tjetrit, se kjo do të ishte fatale. Unë respektoj mendimin e çdo demokrati, qoftë ato që mendojnë që ky proces, ky referendum nuk është i pranueshëm. E respektoj sepse është mendimi i tyre. Partia Demokratike për këtë është dalluar, për mendimin e lirë, pse jo dhe për mendimin kundër. Por në fund, shumica duhet fitojë. Ky është rregulli. Kam pas raste që në votim unë kam qenë pakic. Kam pranuar verdiktin. Ish kryetari i Partisë Demokratike në qytetin Bregdetar dhe deputeti i së djathtës, Cara, votoi sot në qytetin e tij në këtë referendum.